Ndërkohë, drejtori i Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike Naser Ramadani ka thënë se përgjegjësinë kryesore për rritjen e numrit të infektuarve e kanë qytetarët, pasi nuk po i zbatojnë rregullat e institutit, mbajtjen e maskave dhe distancën. Ramadani ka thënë se edhe për 2 javë maskat duhet të jenë obligative për qytetarët.